Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Lajm i keq për vendin tonë, të merren masa urgjente, e frikshme kjo që po ndodh dhe ja çfarë është zbuluar. Alarm, Shqipëria po plaket me ritme më të shpejta sesa mesatarja e Bashkimit Europian. Mosha mesatare popullsisë shqiptare në vitin 2022 ishte 38.2 vjeç, sipas Institutit të Statistikave. Mosha mesatare nënkupton që gjysma e popullsisë është më e re se 38.2 vjeç dhe gjysma tjetër më e vjetër. Në krahasim me mesoren në Bashkimin Europian, Shqipëria vijon ende të mbetet një nga popullsitë më të reja, e gjashta në listë, teksa mesorja e Bashkimit Europian që ndan popullsitë në dy grupe ishte 44.4 vjeç më 1 janar 2022. Por Shqipëria po plaket me ritme më të shpejta se sa mesatarja e Bashkimit Europian. Sipas Eurostat, mosha mesore është rritur me 2.5 vjeç, nga 41.9 vjeç në 2012 për Bashkimin Europian, ndërsa për Shqipërinë me 5 vite sa dyfishimi i IBE-s. Për shkak të ritmeve të larta të emigracionit, plakjes graduale të popullsisë dhe ndryshimit të stilit të jetesës që çojnë në rënien e numrit të lindjeve për një grua, niveli të ulët të zhvillimit ekonomik, Shqipëria mbetet ndër më të varfrat në Europë me 32% të ardhurave mesore europiane. Shqipëria pra po plaket shumë më shpejt dhe diferenca është ngushtuar në 6.2 vjet në 2022-shin. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.